Këtë sot së bashku. Une dhe Miki, unë jam bërë si Pokemon, si gjithmonë për festën e Mikit, unë jam një Pokemon. Por, Miki është Miki. Apo? Po! Dhe përfitoj kështu të parte, ndoshta festojmë, ndoshta jo, dhe të shohim se si të në të kalon kjo video sot e 11 me Happy Birthday Miki! Happy Birthday Miki! Dhe ja kështu të po rrim ne së bashku, jemi bo për partin e Mikit. Dhe po e me duzi Miki kështu, dhe po e regulaj, dhe sot është my Mickey Mouse birthday, dhe të shohim. Fillojmë video në tonë duke të reguar edhe njëherë dekorin për Mickey Mouse birthday. Ja ku e kemi këtu të katërta, të cilët i kemi vendosë këtu, dhe e kemi vendosë një garland me fëtyrat e Mickey Mouse. Pastaj jemi këtu me tjetrën dhe kështut Miki, është një Miki këtu, një Mouse, kështu që gjithmonë ka që për dekoret e Miki Mouse. I kam pas të tri balona, të cilën përim bukur mirë shumë, si dhe këtu një dekor tjetër të zezë me të kuqe. Dhe ja ku është kjo dekori këtu, të cilën është si altar kryesor për Miki Mouse për dhe i kështu. E kemi këtu një fest të Miki Mouse-it, të cilët po bën në shtëpin e ti, dhe dekori kështu të Miki, një Miki këtu, dhe kjo Miki tjetër këtu. Happy birthday, ja ku është Miki këtu, disa Miki këtu në shtëpin e Disneylandit, atje të princesës për Miki, shtëpia Mikit. Pjata këtu dhe dekori këtu e cili është kështët me të kuqe dhe me dy të zeza. Ku ja edhe unë këtë, të cilët jo vesh sot për Mikin, dhe ja ku po fillojmë, pastaj e bëjmë edhe përshëndetjen tjetër, dhe kështu të pra jam veshën me këto shiko se sapo edhe vesh të jenë këto dhe super bukur tani po fillojmë edhe me dhejës e qirion e birthday, kështu që ja ku i kemi e qirion kësi vjetë kemi këtë qirin të cilën do të avendosim dhe do të festojmë për Mikin për birthday. Do të shumë këngën Miki happy birthday to you, sure. Nina na ne. Ja ku përfitojmë tani ka orë koha edhe me fry qirion e ditë lindjes, kështu që vetëm bakës. Dhe ja ku jemi këtu së bashku une me këto dhe Miki dhe të gjithë Mikit këtu, i kemi balonat, i kemi dhe të tashojmë muzikën Happy Birthday, kështu që i përshkoj edhe në makën dhe, dhe tani do të vendosim kështut dhe do t'ja bëjmë kështu të shohim. This is happy birthday to you. Okay, të përshojmë happy birthday. Tale, ja ku e kemi muzikën dhe të shohim. Të ta frinë? Frinë! E këtë të Yes!
Kurse, tani, jako jemi që të dytë bashkë dhe e kemi përfundu celebrimin e ditëlindjes. Miki, yeah, my birthday, my birthday, my birthday. Dhe kështu që kemi bërë një video të bukur dhe do ta bëjmë së bashku edhe një foto. Po, ja, ku jemi tani këtu me një dekor tjetër për Valentine's Day. Ja, shiko se si e kom bërë këto për Valentine's Day. Dhe qysh po duket më me ngjyrë, po më duket duhet. Dhe shiko se sa bukur po duket kështu. Do ta vendosim akëndi. Unë kam shkruajt këtë love edhe tani po du me vendos çito. Këtu. Tek jo këtu. Tek jo këtu. Se këta po du me lonë edhe për februari, kështu që është më mirë dhe po du me vendos çështë dikon. Për me ndajten, por do ta ndreq më bukur për Valentine's Day. Ja ku jemi tani këtu dhe po e përfundojmë këtë video, duke ju shpesuar që keni mbetë të kënaqur edhe me këtë video, si vjetë kështët, unë jam verë si Pokemon si gjithmonë për Mickey Mouse, përshka këse e këmë vetëm këtë kostum, dhe kemi festuar Mickey Mouse birthday. Nesër të mërëm të me sigurit të kemi përsëri video që t'i largojmë këtu, dhe të fillojmë diçka edhe pak për Valentine's Day, kështu që me të 14-in e kemi një video tjetër që do të thotë një muaj përpara Valentine's Day. Kështu që të shohim se si do të jetë edhe videoja nesër, kështu dhe tung shihemi tomorrow dhe Mickey Mouse birthday.